Mumin Efendiu vazhdon karrierën në Pazar të Ri. Autoriteti i lartë i familjes së Ejupbegoviqeve në Pazar të Ri ndikoi që Mumin Efendiu të vazhdojë edhe më tutje me profesionin e tij të gjykatësit sheriatik. Ai zuri pozicionin e kryegjykatësit të Gjykatës Sheriatike të rrethit të Pazarit të Ri, pozicion të cilin më herët e kishte ushtruar Qamil Beu. Shpërngulja e tyre në këtë qytet ndodhi në fillim të vitit 1939. Pazari i Ri në atë kohë dominohej nga shqiptarët dhe boshnjakët, por kishte edhe serbë. Në shumë fotografi të kohës shihet prezenca e burrave shqiptarë me plisa në kokë. Autoriteti i Mumin Efendiut sa vinte e rritej, si rezultat i ndershmërisë, diturisë, përkushtimit dhe seriozitetit në punë. Përvoja e tij disavjeçare në profesionin që po ushtronte, duhet të ketë qenë po ashtu edhe një shkak më shumë që ai të mund të bëhej i njohur dhe me famë në Sanxhak dhe Kosovë. Duke pasur parasysh rolin e madh të Qamil Beut në jetën politike dhe sociale, shtëpia e tij kishte qenë një konak gjithmonë i hapur edhe për figura të larta politike dhe fetare të asaj kohe. Kryetari i Pazarit të Ri, Aqif Blyta, ishte miku i shtëpisë së Qamil Beut. Ai ishte me prejardhje shqiptare nga Kosova, që në fillim ishte afër tij dhe ishte aktivist kryesor i themelimit të Partisë së Xhemijetit dhe njëherit u zgjodh edhe kryetari i parë i saj me propozimin e Qamil Beut. Roli i Mumin Efendiut do të jetë shumë i madh në ngjarjet që do të rrjedhin më tej. Ngjarjet historike që do ndodhin në vitet në vazhdim si shkak i Luftës së Dytë Botërore dhe pozitës strategjike të Sanxhakut. Në këto ngjarje, Mumin Efendiu do të del si një figurë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe me një ndikim të madh. Do të luajë një rol balancues në shumë momente delikate, ku do të jenë në pyetje jetët e njerëzve, por edhe fati i tërë rajonit. Jeta e tij shpesh do të merr kthesa të papritura. Do t'i ndodhin ngjarje në të cilat do të dalë në shesh karakteri i tij prej një altruisti të denjë. Po ashtu, në disa momente, në të cilat gjykimi i tij do të jetë shumë i drejtë dhe korrekt. Edhe armiqtë më të mëdhenj do të pajtoheshin me qëndrimet e tij, sado që do ta urrenin. Në momente të caktuara, largpamësia e tij do t'i tejkalojë opinionet e kohës dhe rrethit në të cilët ka jetuar dhe vepruar. Me një fjalë, sprovat e jetës do ta ndërtojnë një figurë nga e cila edhe pas ca viteve që kanë kaluar mund të merren mësime të rëndësishme jetësore, patriotike dhe politike.